Duka i Edimburgut, i njohur ndryshe edhe si bashkëshorti më i famshëm në botë, ndroi jetë në moshën 99 vjeçare. Ai kaloi 7 dekada nën hijen në bashkëshortes së tij, mbretëreshës Elisabeta e dytë. Por personaliteti i tij fort tregoi se ai nuk ishte thjesht një bashkëshort profesionist. Po atëherë, kush ishte njeriu që martua me monarken? Duka, i njohur edhe si princi Filip, nuk ka qenë kurrë në linjë për fronin që u takon fëmijëve të tij dhe nuk ka mbajtur kurrë titullin e mbretit. Kjo pasi në mbretërinë e bashkuar një grua që martohet me monarkun mund të marrë titullin e mbretëreshës, por një burrë që martohet me mbretëreshën nuk mund të marrë titullin e mbretit. Elisabeta e dytë dhe princi Filip patën 4 fëmijë së bashku: princin Charles, princeshën Anne, princin Andrew dhe princin Edward. Gjithashtu, Filipi jetoi mjaftueshëm për të parë 8 nipërit e tij të rriten dhe të pres 10 stërnipër. Vet ai lindi më 10 qershor të vitit 1921 në ishullin grek të Korfuzit. Fëmia i parë dhe djali i vetëm i princit Andrew të Greqisë dhe princeshës Alice të Battenburgut. Trashëgimia e bëri atë princ të Greqisë dhe Danimarkës, por vitin që pasoi, familja e tij u dëbua nga Greqia pas një grushti shteti. Fëmijëria e tij u karakterizua nga një seri episodesh të errta. Në vitin 1930, në moshën 8 vjeçare, e ëma ushtrua në një spital psikiatrik pas një zaurimi nervor, ndërsa jati u strehua në jug të Francës me një partnere të re, duke e braktisur. Të afërmit e së ëmës e rritën dhe u kujdesën për të, dhe ai mori mbiemrin e tyre Mountbatten. Në vitin 1937, një nga motrat e tij, Cecilia, vdiq në një aksident ajror me bashkëshortin gjerman dhe dy fëmijët. Kur Filipi mbaroi shkollën, Britania ishte në prag të luftës me Gjermaninë. Ai u bashkua me marinën mbretërore britanike ku rezultoi një kadet i shkëlqyer dhe doli më i miri i regjimentit të tij. Kur mbreti George i 6 kreu një vizit në marinë në vitin 1939, Filipi u ngarkua me detyrën e argëtimit të vajzave të tij, princeshat Elizabeth dhe Margaret. Ai do të linte për shtypje monarkes aso kohë vetëm 13 vjeçare. Princi shërbeu në luftën e dytë botërore kur ishte vetëm 21 vjeç dhe mori pjesë në aksione të shumta, kryesisht në Oqeanin Indian. Në të njëjtën kohë ai mbajti kontaktet me princeshën dhe krishtlindjen e 1943-shit qëndroi me familjen mbretërore. Mbreti George i dha atij lejen për të martuar me të bijën dhe ditën e dasmës 20 nëntor 1947 ai u shpall duka i Edimburgut, një mbiemër me të cilin do të njihej gjerësisht në pjesën tjetër të jetës. Aso kohë ishte vetëm 26 vjeç, ndërsa bashkëshortja 21 vjeç. Ambicjet ushtarake të Filipit u tkurrën, pasi mbretëresha e re Elizabeth e donte bashkëshortin pranë vetes. Një sherr mori jetë në fillim të viteve 50, kur ai donte që familja mbretërore të merrte mbiemrin e tij, Mountbatten, por mbretëresha insistoi që atyre të mbetej mbiemri Windsor. Në pallatin Buckingham ai u karakterizua nga prirjet për të mbajtur vetë valixhet dhe për të gatuar vetë vaktet e tij me një tigan elektrik, derisa mbretëresha u ankua për erën që vinte. Ai adhuronte sportet me kuaj dhe ishte një ndër 4 lojtarët më të mirë të polos në mesin e viteve 60 në Britani. I pyetur për kontributin e tij për Britaninë, princi Filip është përgjigjur gjithmonë hapur: "Mendoj se kam bërë maksimumin tim. Disa njerëz mendojnë se mjafton, të tjerët mendojnë se jo. Çfarë mund të bësh? Nuk mund të ndryshoj mënyrën time të bërit të gjërave. Është pjesë e stilit tim të jetesës."